Të gjithë jemi të njëjtë, edhe gjatë këtij shkurtit i njohim sëmundjet e rralla. 5 vite me ne, erë në shpinë, mbështetje e fortë. Punonjës të kujdesit shëndetësor, faleminderit për investimin në fushata. Pa ju, nuk do të kishim sukses. Vazhdojmë së bashku të ndryshojmë gjërat për më mirë. Rrallë ndodhë të jeshi rrallë. Gordana Loleska, Super Radio dhe jetë me sfida. Ti njohim sëmundjet e rralla. Sindroma felan me gdermit, ICD-93.5, prevalenca 98.000 deri në 15.000. Shkaqet. Sindroma felan me cedermit është një sëmundje e rrallë gjenetike shkaktuar nga një fshirje ose ndryshim tjetër strukturor në pjesën terminale të krahut të gjatë të kromozomit 22 në rajonin 22Q13, i cili shkakton një variant patogen të gjenit SHANK3. Kjo sëmundje u përshkrua për herë të parë në literaturën mjekësore në vitin 1985 dhe në vitin 2002. Një grup prindërish sugjeruan që emri zyrtar i sindromës të ishte sindroma Phelan Macedermit, pas doktor Katje Phelan dhe studiueses Heather Macedermit nga Universiteti i Albertës. Mutacioni mund të trashëgohet nga prindi ose është i vetë krijuar, kurse shenja dhe simptomat e sindromës janë të ndryshueshme dhe varen nga ajo se cila pjesë e kromozomit që është fshirë nga madhësia e tij dhe nga varianti patogeni gjenit SHANK3, forma më e zakonshme e FMD është një fshirje e thjeshtë e pjesës distale të krahut të gjatë që të kromozomit 22. Dhe ndodh de novo dhe në mënyrë sporadike, domethënë, shkaku i saktë i mutacionit është i panjohur. Mund të ndodhë gjithashtu në vezë ose në spermatozoide që përbëjnë embrionin. Megjithatë, ka më shumë gjasa të ketë origjinë në sperm, gjë që është rasti me mutacione të tjera që përfshin pjesën distale të kromozomit. Shenjat, simptomat dhe pasojat. Shumica e të posalindurve kanë zhvillim normal para dhe pas lindjes. Shenjat e para fillojnë në periudhën neonatale me shfaqjen e hipotensionit të shoqëruar me vështirësinë të ngrënë, të qara, të dobta dhe qëndrim të dobësuar. Është regjistruar më tej vonesa të konsiderueshme zhvillimore, rrokullisje, ulur, zvarritje, ecje dhe më pas prindërit shpesh kërkojnë ndihmë mjekësore. Dërsa fëmija rritet, gjendja përkeqësohet duke përfshirë aftësinë e kufizuar intelektuale, mungesën e të folurit të dobët, autizmin, probleme me gjumin, ngrënjen, gëlltitjen, nuk ndjejnë dhimbje, gjë që është një problem serios. Mosdjersitja, e cila mund të çojë deri në mbindjen e trupit dhe në 40% të rasteve shfaqet epilepsia, e cila mund të jetë lehtë dhe shumë e rëndë. Njihemi me sëmundjet e rralla. Dallohen tiparet e fytyrës të shoqëruara me sindromën, kokë e zgjatur, veshë të mëdhenjë, vetullat të shkrira, sytë të vendosur thellë, qerpikët e gjatë, qepallat e fryrë dhe të rënë, pjesa e mesme e rrafshuar e fytyrës, faqet e plota, ura e gjerë e hundës. Thonjtë e pashvilluar me duar relativisht e gjata janë të mundshme. Rreth 40% e pacientëve me FDA kanë anomali të veshkave. Sëmundja e veshkave policistike, veshka jo funksionale e pashvilluar dhe displazike, hidronefrozë dhe refluks veziko-uretrale, prandaj rekomandohet monitorimi i rregullt i ECOS. Njihemi me sëmundjet e rralla. Problemet gastrointestinale ndodhin në një përqindje të caktuar të FDA pacientët, duke përfshirë refluksin gastroezofageal 35% dhe të vjedhjat me ndërprerje 25%, mëlqis yndyrore, kapslëk, diare. Në këto kushte, thekst i veçant i kushtohet rezikut nga dehidrimi. 15% kanë cista arachnoidale të cilës, nëse rriten, mund të rrisin presionin intrakranial të manifestuar me nervozizëm, konvulsione me të qara, dhimbje koke, të vjella dhe kriza. Kërkohen ekzaminime të mëtuqeshme me magnet rezonant dhe kompjuter tomografi. Limfedema dhe celuliti, gjegjësisht inflamacioni i yndyrës nënlokurore, mund të zhvillohen në adoleshencë ose në rinin e hershme. Problemet neuropsikiatrike përfshin çrregullimin bipolar, ankth, depresion, katatonin, psihozën, humbjen e përkohshme të zakoneve, regresionin afatgjat dhe më së shpeshti këto probleme shfaqen në rinin e hershme.
Mjekimi. Tretimi kësaj sëmundje gjenetike është simptomatik dhe zakonisht mbulon disa specialistë dhe varen nga simptomat që trajtohet duke përfshirë pediatër, neurolog, nefrolog, gastroenterohepatolog, imunolog, ortoped, edukator special, logoped, fiziatër. Problemet e zemrës nuk janë raportuar, por nëse ka nevojë përfshin një kardiolog, doniherë nevojitet kirurg. Terapia standarde e barnave përfshin antikolvulsantët, benzodiazepinat, terapi antipsikotika, elektrokonvulsiva, alfa agonist dhe stimulues, melatonin, lëngje dhe barna antiemetika.